Miqtë Top Channel, mirë dita, mirë se vini në Shqipëria Live. Këto janë pamjet që të ndritën pas ditjen e djeshme qytetin e Shkodrës, më saktësisht duhet thënë një masakër që la pas 3 persona të vrarë, një të plagosur në gjendje shumë të rëndë. Bëhet fjalë pikërisht për atë që ndodhi dhe që sigurisht ne do ta diskutojmë në minutat në vijim. Aty ku Hamza Lici, 23 vjeç, vllai i vogël i Ibrahim Licit, humbi jetën, po ashtu Flutura Basha, 56 vjeç, një qytetare e pafajshme, e cila po udhëtonte me bashkëshortin e saj me motor në momentin kur ndodhi atentati, teksa disa orë më vonë humbi jetën në spital, dhe Arlind Bushati, 32 vjeç, djali i Xhemal Bushatit, ish kandidati të Partisë Demokratike për kryebashkiak të qytetit të Shkodrës, që po udhëtonte me Hamza Licin në një makinë Benz C-klas me targa kroate. Në pamjet që jeni duke ndjekur, bëhet një përmbledhje asaj që ka ndodhur, por më konkretisht ne do të shkojmë në një lidhje direkte me Klodian Zhivanin, teksa më lejoni gjithashtu të përshëndes edhe zotin Shemsi Prenci që e kam në studio. Prenci, faleminderit për kohën sot. Faleminderit ju. Kam në një lidhje direkte dhe avokatin Redi Ramaj. Redi, mirëdita. Mirëdita. Do të vijojmë bisedën gjëre gjatë më pas së bashku, por fillimisht do më lejoni të shkoj tek Klodian Zhivani, i cili e ka ndjekur që në momentin e parë që ka ndodhur ngjarja e deri më sot. Klodi, të shoh të pozicionuar pranë rajonit të policisë së Shkodrës, ku duket se nuk ka qetësi apo jo, vetëm lëvizje. Çfarë ka ndodhur në orët e fundit? Dorela, përshëndes. Nuk ka qetësi, jo vetëm në komisariatin e policisë së Shkodrës, por edhe në gjithë qytetin. Ka pak të reja nga kjo ngjarje tepër e rëndë. Mëngjesin e sotëm grupi hetimor është rikthyer sërish në lagjen Dobraç, në vendin e ngjarjes. Janë gjetur rreth 50 gëzhoja, të qelluara nga armë të ndryshme në një segment prej rreth 150 metër, ku dyshohet se është bërë edhe ndjekja e automjetit Mercedes-Benz, ku ndodheshin dy viktimat, Bushati dhe Lici. Dyshohet se në automjetin atentatorve kanë qenë 3 persona, njëri ka qenë drejtues i mjetit Range Rover dhe dy të tjerë, të cilët kanë qelluar me breshëri Kalashnikovi. Pas krimit, ata janë larguar drejt fshatit Golemit, rreth 10 minuta më larg, duke djekur edhe automjetin në një zonë të banuar me shumë banesa përreth, dhe në brendësitë e automjetit janë gjetur edhe dy armë Kalashnikov, të cilat dyshohet se janë përdorur për këtë krim. Ndërkaq, pasi janë qelluar me armë automjeti që drejtohej nga Hamza Lici, ka përplasur më pas edhe çiftin Basha, të cilët kanë qenë duke udhëtuar me një motor duke shkuar tek një tokë e tyre aty afër. Si pasojë e përplasjes së rëndë, ka ndruar jetë bashkëshorti Flutura Basha, ndërkaq bashkëshorti Bashkim Basha vazhdon të jetë në spitalin rajonal të Shkodrës në gjendje të rëndë. Hamza Lici ka marrë disa plagë në trup duke ndruar jetë më një herë, ndërsa Arlind Bushati ka patur vetëm një plagë në kokë, një plumb i cili pas disa orëve i mori edhe jetën. Ka persona të dyshuar dhe mbi të gjitha, Klodi, jam shumë kurioze, a janë marrë persona në pyetje, çfarë është duke bërë policia e Shkodrës aktualisht? Që prej mbrëmjes kaluar kur ndodhi edhe ngjarja, janë shoqëruar disa persona në komisariat, janë marrë në pyetje dhe pastaj janë lënë të lirë, ndërkaq që ende nuk ka asnjë autor të zbuluar dhe asnjë person të arrestuar. Ajo çfarë dyshohet në rradhët e policisë së Shkodrës dhe prokurorisë është se mund të ketë qenë një person i tretë në automjetin e Licit dhe Bushatit, ka qenë i pozicionuar në pjesën e pasme të automjetit, i cili mund të jetë plagosur dhe mund të jetë arratisur nga vendi ngjarjes, por është ende në fazën e dyshimeve. Do të jetë ekspertiza e gjurmëve të gjakut dhe kamerat e sigurisë, të cilat do ta vërtetojnë nëse ka patur edhe një person të tretë në makinë ose jo. E kuptoj. Një pyetje të fundit që doja të bëja, Klodi, lidhet me mënyrën se si është duke u hetuar. Aktualisht është duke u marrë vetë prokuroria në Shkodër me ngjarjen apo do të ketë një përfshirje edhe nga Tirana? Kaq informacion sa ke deri tani? Mbas të informacioneve që kemi, do të jetë edhe një mbështetje nga ana e grupit hetimor dhe të policisë së Tiranës, paktën edhe nga deklarata e ministrit, duke se prokuroria e Shkodrës dhe policia e Shkodrës nuk do të jenë vetme në këtë hetim për këtë ngjarje të rëndë. E kuptoj. Shiko, Klodi, edhe një herë përpara se të mbyllim bisedën së bashku, nëse më rikujton, deri në këto momente, cilët janë marrë në pyetje dhe a do ketë persona të tjerë që do të pyeten? Janë marrë në pyetje shumë persona në lagjen e Dobraçit,
duhet të theksojmë se ka patur edhe shumë dëshmitar në vendin e ngjarjes sepse është një zonë me shumë biznese për rreth, fatmirësisht edhe ata kanë shpëtuar sepse mund të ishte një ngjarje me pasoja më të rënda, ka shumë persona, ka shumë biznese të cilët kanë qenë në orar të punës dhe mund të kishte edhe pasoja të tjera. Do të vazhdojnë edhe në orët në vazhdim që të ketë sërish persona të tjerë që merren në pyetje, por pasi merren në pyetje lihen të lirë. Sot në orën 18 në Shkodër një protest për viktimat e pafajshme do të mbahet apo jo në këtë rast për zonjën Flutura. Po, shoqëria civile e cila ka bërë thirrje sot në orën 18 në qendër të qytetit të mbledhen të gjithë për të ndezur qirin në ndërim të kujtimit të Flutura Bashës dhe të gjitha viktimave të pafajshme të krimit në Shkodër. Është një sensibilizim që ka ndodhur edhe më herët në Shkodër, ku aso kohë ishin të përfshira edhe komitetet fetare të cilat bën thirrje që të jepet fund krimit dhe të luftohet krimi. Në kuptoj. Qodi, po, vetëm një pyetje nga studio, nga Zoti Prenqi. Me keqardhje, pozicionimin që pëmbani si gazetar. Viktimat e pafajshme Flutura Basha, pse ato dy tjertë është vërzatu fajsia? Që vdicin? Jo, ideja është ishin kalimtar të rastësishëm dhe nuk ishte nisur për ta. Të lutëm, të pafajshëm janë të gjithë të vramit. Pse kategorizoni kështu? Për sa ko nuk ishte subjekt. Unë nuk kategorizova asnjë, unë thash janë viktima aksidentale të pafajshme. Ju lutem mos në aty, sepse në momentin kur kam rritur policia nuk ka patur armë as nga Flutura Basha, as nga Bashkim Basha. Për sa kohë Arlind Bushati nuk ishte person me precedent kriminal, për sa kohë Plumbi e ka marrur, për edhe Lici, Hamza Lici, për sa kohë nuk ka fajsi, të gjithë viktimat janë pafajshme. Mos i ndani dhe mos i kategorizoni. Ok, mirë, varet. Ngëllon keq. Dakord. Klodi, nëse s'dosh të bëra asnjë ndasi, thjeshtash janë viktima aksidentale. Bëni kujdes me komunikimin me publikun. Ju lutem. Mirë, prenqe, nuk është se... Ok, në regu, falimderit, Klodi. Nuk është se kështu është cilësuar gjërësisht tani nga të gjithë. Kanë qënë kalimtar, nuk kanë qënë fare në makinë. Po të pafajshëm e në gjithë, është tjetër... Jo, mirë, termi pasaj që më të përdoret... Ska gjënë objekti atentatit është tjetër dhe i pafajshëm është tjetër. Okej, mirë. Nuk gjukova asë njëri, janë besoj strukturat tjera cilat gjukohen, por janë viktima aksidentale cilat kanë qënë momentin dhe në kohën e gabore. Të gjithë se si, unë të falenderoj shumë, edhe për mënyrës e ke ndjekur të gjithë se të kam ndjekur edhe ditën e djeshme që nga momenti pare deri tani që flasim së bashkut. Për shëndes, do doja për para se të njësë bisedën me tëftuarit, regjia më konfirmonë nëse kemi deklaratën e partë të ministrit të brëndshëm lidhur me ngjarje në Shkodër. E dëgjojmë pak shkurtimisht, qëfar ka thëmë për para se të futej në seancën plenare sot? Ministra, keni një reagim për ngjarjen e Shkodrës të mbetën 3 persona të dëmtuar? Jo, unë reagoj për gjithë publikun. Atëherë, unë po ju përgjigjem. Dje, të gjitha forcat e policisë shtetit kanë shkuar në qytetin e Shkodrës për të bërë të mundur arrestimin dhe ndalimin e autorëve. Ata janë atje për të bërë detyrën e tyre dhe shumë shpejt ne do të kemi një rezultat konkret në lidhje me ngjarjen që ka ndodhur dje. Shumë shpejt do të kemi një rezultat konkret, thot isha redin që busjesh, në fakt, po do vi pas pak të këti redi. Duat pyes pak zotin Prenqi, i cili ka punuar jo pak vite në Shkodër, e nje, besoj, shumë herë më mirë se sa ne të tjerët, situatën aty dhe mbi të gjitha, dhe i diku edhe për plasit që nuk është se kanë munguar vit pas viti. Me lejoni, si dorele, në radhë parë ti përcjellë ngushëllimet e mia të sinqerta familjes Basha, familjes Bushati dhe familjes Lici. Për fatin e keq, unë i njoftë të tre familjet. Dy familjet Basha dhe familja Lici janë familje politike. Gjemal Bushati ka qenë kryetari këshillit bashkiak të Shkodrës, kandidat për kryetar bashkije. Familja Lici, Mustafa Lici është kryetari një partije politike, i ati Hamzajt. Dhe ne nuk mund të shikojmë sepse zanafila e përplasjive të këtyre botës së krimit grupeve të ndryshme
ka edhe petkun politik brenda. Por ne sot jemi për të analizuar në pikpamje të rendit dhe të sigurisë publike në Shkodër. Një përësit, po ju nuk mund të alini përshfaqër anën tuaj njërzore, fakti që i njënit, po, dies mua sa nuk e dian fakt që ju i njënit të tre. Tre familjet. Në mënyrët veçant, thash njof Zotin Gjemal Bushati, babajnë Ljerit Alin Bushati, dhe Mustafa Licin, i njof. Unë kam punuar 9 vite në Shkodër, po thuj se jam, kam startuar si oficer policie në Shkodër që në moshën 22 vjeqë, kam punuar 9 vjetë pa ndërprerë dhe pasta jam rikëthyër për sëri në dëtyrën e shefit komisariat Malësis Madhe, kështu që kam pas mardhanje me një pjesë të mirë. Që që i prekur, qërë përfajsoni në Shkodër? Shiko, nuk jam i prekur sepse kanë humbur jetë njërzore në formën një atentatit paparë. Pra, nuk është familja e Gjemal Bushatit një familje kriminale për të hakmarë në këtë formë të botës e krimit. Ne kemi thënë disa herë që në Shqipëri policia është paralizuar prej mëse 2 muajsh, sepse Ministria dhe Drejtoria Përgjithshme është përfshirë në një tender drejtorash dhe shefa komisariatash, dhe ka larguar vëmendjen të kë mbykëqyrje teritorit dhe kontroli i kriminalitetit dhe grupeve kriminale. Për pos kësaj që prej shumë vitësh, Drejtoria e Policisë Shkodrës është dhënë me koncension konsorciumit kriminal pro politikës në pushtet. Kjo është fatkeqësia me madhe. Jam i prekur se nuk ka ndodhur kur që të vijë djali i një politikani, po edhe një qytetarit thjesht, të denoncojë në drejtorinë e policisë dhe të mos kryet asnjë veprim policor në raport me personat e dishuar, të treguar me gishtë se kush e ka bërë kallëzim. Shumë rri, shohim pak videon, prensim, ma përshkruaj pak, e kemi atë video, Shqipëria Live ka siguruar të një atentati që kam betur në tentativë vetëm pak ditë më parë ndaj djalit, Bushatit. Është ai motor që kaloi, apo jo? Prensim me 2 persona dhe nuk është kryer atentati atë ditë, kjo për shkak të ngjecjes së... Po edhe publikut, edhe ngecës pistoletës. Ka ngecër pistoleta? Po. Arlind Bushati ka qëni në brëndësi të lokalit. Po. Êshtë ai motori që ka kaluar dhe nuk e ka kryer atentatin. Më pas, Arlindi është drejtuar, po thonë jo, komisariatit të policisë duke mundjer? Po. Se ka kuptuar që ka qënë është njësur për të në fakt? Se lokali... Apo vërtetohet tani dhe me këtë që ndohet? Tani, aji e ka ditur që po kërcënohet. Dhe shikoj gjithë njerëzit që ngrihen në kamp dhe terrorizohen. Tani, lind pyetja, çfarë veprimesh ka kryer policia e Shkodrës për këtë rast? Sepse është mes qytetit, është në pedonale. Pra edhe këtu nuk identifikoj motori, personat. Dhe çfarë veprimi ka bërë policia dhe në ditën e sotme? Se ministri tha, ka shkuar gjithë policia, po cila polici ka shkuar? Pse duhet që kërë policia masi të bëhet vrasja? Qëfar ka bërë policia nga momenti dënoncimit derim dje? Tani mund të shkoj dhe ministri ati, po ministri zbëndot gja. Mund të shkoj dhe drejtori përgjithshëm, po zbëndot gja. Duhet kishte vepruar atëhere kur grupi terrorist, grupi kriminal, që kërcënon njërzit mes qytetit, dhe që janë dveshur me pushtetin politik, dhe që janë bështetur nga politika, dhe që kanë marrë komisariatet dhe drejtorinë e policisë me koncension, dhe vjen dita dhe të shkakton 3 të vdekur. 2 persona që janë kretë pafajshëm personat, përsa ko nuk janë fajsuar, nuk janë në burg, ose nuk ka dal një vendimi i gjykatës forme, dhe një person i tretë që nuk ka qenë objekti atentatit, po e marim se këto të dy kanë qenë objekti atentatit për hasmërit, apo për hakmarjet, apo për problematikat. Dhe një person i vdekur që s'ka qenë objekti atentatit, dhe bashorti që po lufton me jetën dhe me vdekjen në tetë të briskut. Makina me targa kroate ka qënë Arlind Bushati së bashku me Hamza Licin, në moshtë të re, të dy shumë, 23, Hamza Lici, 32 djali i zotit Gjemal Bushati. Po, atentatorët kanë qënë me një Range Rover, regjia do më dimë pak me... Normalisht, atentatorët gjithmonë janë me Range Rover, gjithmonë janë me Forestrada, sepse janë persona që s'u ka thënë askush në këtë shtetë puna e mbarë, por ata janë me të pasurit,
Ata kanë para të paguajnë vrasës me pagesë, të marrin pjesë me Range Rover, madje edhe me helikoptera për të vrarë. Ndërkohë që fenomeni më i çuditshëm është se prej shumë vitësh atentatet nuk zbulohen në Shqipëri. E di pse nuk zbulohen, sepse kur ata përgatiten për ta bërë atentatin si në rastin me motor që shkuan në mes të qytetarëve, policia ka heshtur, policia ka mbyllur gojen, sepse pjesa më e madhe e strukturave të policisë të luftës kundër krimit në Shkodër janë emëruar nga grupet kriminale. Me informacion të saktë, madje e ke edhe ke Sky dhe e Kroqat që bisedohen që pse ju leni makina atje, po nuk leni makina këto. Kam ka bërë shumë përshtypje deklarata ku Spaku thot që në Enkroçat gjenden kryesisht policia shtetit. Po policia, lutem, i drejtohen krerët e grupeve kriminale, drejtuesve të policisë në Shkodër dhe i thonë, pse keni vendosur makina policie të kundërshtarët tanë? E kupton tani çfar situatë kemi mbritur? Ndaj edhe unë po them, sot ministri i brendshëm nuk du të shkonte në parlament. Do të ishte në Shkodër? Do të ishte në Shkodër, do të bënte analizën në Shkodër. Do të bënte analizën në Shkodër dhe të heqi dorë nga tendrat e drejtorëve të policisë dhe çeveve të komisariatit. Ne e dim kush janë personat me integritet në policinë e Shkodrës, në policinë e shtetit. Ne i njohim dhe i dim, e kam me listë ministri, kush janë personat që kanë dhënë rezultat në luftën kundër krimit, kush është marrë peng nga grupet kriminale dhe kush nuk merret peng se ka integritet. Dhe mos të rritë bëjt tender, edhe të favorizoj përsëri njërës dhe botës krimit. Të është turpi më i madh, një ministër në moshtë të re, që ka morë rogën në policinë e shtetit të minimalisht për 15 vite, dhe të cilët këshu, unë i kam nisur gjithë punojësit e policisë. Qa ke nisur? Pse nuk i nise para 3 javësh? Qfar ka bëa me poja? Agjencia Biqyrës Policore. A jam pamet që u bë një herë një atentat tentativ? Sot ministri brendshëm, po të vlerësoj, faktin që indjeri Alind Bushati, ka bërë denoncim polici, dhe askush s'është marrë me ta, dhe po të marrë në analizë këta, ministri brendshëm ose du të lëshoj tërmet në strukturat e policisë Shkodrës, ose t'hiki vetë. Rrugë tjetër nuk ka. Shiko, të thush generata e re dhe të rish të thush generata e re. Fakti që a i ka bërë denoncim dhe i ka pamet, kur i kemi ne, imagino si i kanë ata që i kanë dodhur. Të lutëm, unë të thash, Sky dhe Kroqat, unë nuk them që ka materiale për ministrin e brendshëm, se ministri brendshëm nuk është implikuar. Kjo është videoja që i referohet brendshëm? Nuk ka qenë në mënyrë kategorisë, s'ka qenë pjesë e ministrin. Dakor. Unë nuk akuzoj ministrin e brendshëm. Por, faktri që Sky dhe Kroqat ka bisedat e politikanëve, ka bisedat të ish ministrave, ka bisedat të deputetve, ka bisedat të prokurorve dhe drejtorve të policisë me botën e krimit, dhe sot drejtoria e policisë Shkodër është konçension i dhënë konsorciumit kriminal, koalicionit kriminal të Shkodrës që ka vënë poshtë edhe politikisht, dhe nuk du t'i largohemi çështjes edhe politikisht. Unë e di shumë mirë që ato kanë hakmarrje midis njëri tjetrit, kanë probleme nga më të ndryshmet, por fakti që disa grupe kriminale mbështeten nga politika dhe janë përdorur në fushatën e zgjedhjeve të vitit 2021 dhe të vitit 2023 nga politika, nga nivellet më të larta të politikës, i kanë pasur në krahun. Unë pyetem pse ka kaq të vështirë policia në Shkodër të identifikojë personat me motor që i kemi ne në një video, po sigurisht policia i ka akoma më mirë, kur Shkodra është një nga qytetet që vetë bandat e kanë të mbushur me kamera dhe ruajnë çdo cep të Shkodrës. Imagjino policia se si duhet jetë në gatishmëri. Këtë pyetje duhet t'ia bëjmë me ministrin brendshëm. Prandaj po them, drejtorit përgjithshëm policisë, agjencisë mbikëqyrjes policore, sot vetëm një fjali ka. Po, përfundoje. Vetëm shumë. Unë me atë që ka e njofë Shkodrën, pasi ju të regove që kam punuar në disa role në policinë në Shkodrë, në disa pozicione pune, dhe fakti që sot krimi ka goditur një nga familjet më të mëdhatë Shkodrës, familjen Bushati, të cilët me të vërtet janë në katër fisët të ndara në kuptimin e lidhjeve të ngushta, por fisi Bushati është shumë i madhë në Shkodrë, madje janë fis me shumë intelektual dhe shumë njerëz me vlera qytetarie në Shkodër, fakti që është prekur përsëri familja e Mustafa Licit, edhe ato një fis shumë i madhë në Shkodër, tregon që atentatorët e shfaqur me motor dhe ata që kanë bërë vrasjen dje,
kanë lidhje si dy pika uji njëra me tjetrën dhe që ti ndahesh. Sepse ai ka qenë mesazhi në i pari, pedonale. Dhe i ka ngecur pistoleta. Pedonale është ajo? Po pedonale është. Po pedonale në Shkodër është ajo me motor. Është në hyrje të pedonales. Po pra po të kuptova. Është në hyrje të pedonales. Dua ta përshëndes edhe të kërkoj ndjes, princes, do vi përsërit te ti. Do të thuash diçka të fundit? Jo, vetëm këtë thash. Është shumë e lehtë që të shkojnë ka autorësia edhe ta përshëndes pak dhe Ergys Mërtirin se na është bashkuar në këtë bisedë. Mërtiri, shumë faleminderit për kohën tënde sot. Mirëdita. Dhe do më lejosh shumë shkurt të marr një koment edhe Redi Rama, i cili është me ne po ashtu që prej fillimit të programit. Redi, komentin tënd para prak për ngjarje dhe pastaj do dal në 2-3 pyetje të shkurtra. E para kuptohet qartë tashmë që situata e krimit në vend është jashtë kontrollit. Jemi para një situate kriminale ku nuk ka vullnet nga institucionet shtetërore, institucionet listë batuse dhe nuk ka vullnet politik për ta zgjidhur problemin e krimit. Atentatet janë të vazhdueshme në të njëjtën formë në përsëritje, pra me makinë me targat vjedhura ose targat huaja, sulmohet me kalashnikov objektivi, digjet makina disa metra më tutje dhe zero zbulueshmëri nga forcat e policisë. Përveç rastin në fjalë Shkodrës që kemi dhe denoncim të mëparshëm nga njëri prej viktimave është e turpshme për policinë e shtetit e cila nuk ka vullnet dhe them dhe i herë duke dëgjuar dhe deklaratën e ministrit brëndshëm që është tërsisht amatoreske për mos të në fjalë të tjera që thua që kam nisur të gjithë forcën e policisë në Shkodrë. Po nëse ndodhë një atentat diku tjetër lakë qofso, do nisit gjithë forcën e policisë në një qytet tjetër. Se krimi organizuar ka kapur disa qytetet të Shqipërisë, disa qarqe të Shqipërisë, duke nisur nga Shkodra, Elbasani dhe qytetet të tjera të rëndësishme dhe Vlora, që nuk kontrollohen nga policia shtetit, si që tha zoti Prenshi, por kontrollohen nga bandat kriminale, nga grupet kriminale të cilat janë të njohura për shkak të hetimeve të prokurisë posaçme. Dhe policia shtetit ka zero zbulueshmëri për këto raste dhe kjo është fatkesia që jemi në këtë gjendje që nuk zbulohen autorët e vrasjeve të me atentator ose me vrasës me pagesë. Janë ngjarje të cilat kuptohet që kanë vrasës me pagesë. Të vetme zbulueshmëri që ka pasur prokuroria ka qenë vetëm kur kemi pasur të penduar të drejtësisë, kur me prova shkencore ose duke arritur vetë ajo te objektivi. Ju e përmendë dhe rasin e denoncimit dhe videot e marra nga pedonalia, gjë që është krejtësisht implikuese për policinë e shtetit që nuk ka arrestuar asnjë person, dhe sot që flasim, jeta e shqiptarëve është e pasigurt dhe çdo qytetar shqiptar duhet protestoj mendoj dhe në Tiranë, për jo vetëm për gjithat atë cilët humbin jetën nga krimet e grupeve kriminale. Si zgjidhet në momentin që bëhet një, po themi, kallëzim në polici, denoncim, ka video, ka pamje ti, ndoj që ajo e motorit e tjerë me ratë, si mundet ta kursenim, po themi, atë që ndodhi djetë, çfarë mund bënde policia ndryshe? Policia në një qytet si Shkodra, ku duhet kishte informatorët e saj, kur duhet kupton dhe se kush ishin elementet e rrezikshëm, më herë, dhe zoti Prenshi e di mirë, ku jemi në një qytet ku njihen lidhjet, ku njihen personat cilët kanë rrezikshmëri, por si që thash, duke qënë se kanë mbrojtje politike, grupet caktuara, policia shtetës është inexistente, se është korruptuar totalisht, kjo nga bisedat e dalja nga prokuroria posaçme për çështjet metamorfoza. Po dhe në rastit të tjera, avokat, kuptohet që nuk ka vullnet fare për të luftuar krimin, jo vetëm në Shkodër, që është një qytet me tradita, po si që thash dhe një qytet e tjera. Situata mund të ndryshoj deri diku në Tiranë, po dhe në Tiranë kemi raste të jo pas zbulueshmërisë, raste të tilla të ngjashme, ku atentator me pagesë kanë ardhur me makina me targat vjedhura, kanë djegur makinën, kanë kryer atentatin, kanë djegur makinën dhe zero zbulueshmëri për të gjitha rastet. E njëjti skenar ndodh gjithmonë, prapë ke një Range Rover të ndjekur. Vetëm një fjali për t'i ardhur ndihmë avokat Redit, të përshëndes shumë. 3 javë nga denoncimi i Arlind Bushatit. Asnjë veprimtari policore në adresë të dyshuarve.
Policia e Shkodrës nuk guxon t'ju afrohet shtëpive të grupeve kriminale që kanë lidhje me politikën në pushtet. Jo ma t'ju kontrolloj shtëpit, apo t'i ndaloj dhe t'ju kontrolloj makinat. Në mënyrë kategorike, asnjë veprim policor, sepse ju thash, strukturat e policisë së luftës kundër krimit, drejtuesit e strukturave të luftës kundër krimit në Shkodër i ka emëruar politikat të diktuar nga grupet kriminale. Ju kujtohet para dy netësh kur doli në protest të opozita, me maska ishin ca djemtëri, pa. U zbuluan, u shoqëruan, u ndaluan 200 veta mbrenda natës. Nuk po gjej dot të thotë. Kurse për rastin me motor ku ka qenë në vëzhgimin e kamerave dhe të opinionit publik, dhe motori me targ, po dhe personat që njihen, dhe nuk ka guxuar policia as t'i identifikoj, as t'ju kontrolloj motorin, as t'ju kontrolloj makina, as t'ju kontrolloj shtëpin. Fare zero. Pra, kjo është alarmante, është dorëzuar shteti përpara botës së krimit, ose qëndron ajo që thash në fillim. Politika në Tiranë ka dhënë me koncesione komisariatit dhe drejtoritë e policisë, va ka dhënë me koncesion deri në vitin 2030, va ka dhënë grupeve kriminale pro-qeverisë. Nuk heq, unë nuk e ndryshoj këtë deklaratë. Dakord, mërtiri të dëgjoj dhe ty, një përmbledhje për atë. Është pa tjetër shumë shqetësuese, shumë e trisht dhe shumë problematike të shorë skena tila. Shumë, ajo, pame me motor është akoma dhe më të mërshme, sepse ata kanë njësur, kanë gudzuar të gjuajnë në një turma aty që ka pak të 20 vetë që po pinë kafe. Në një motor në lëvizje me pistolet, dhe më dhe aji mund të kishe vërën, do shta këtë do përvec e objektivit. Dhe më të gjuajnë ashtu dhe thot që nuk je mirë as nga mund të kokës njërë, dhe nëse se nuk mund të bësht tila akte, dhe më nështë, nuk e di. Sigurisht që kjo është lajmi keq për siguri në vënd. Po unë e shohë akoma më problematikë, nuk është thjesht që është e sigurie. Lajmi është mi keq se sa thjesht fakti që jeni mi të pasigur nga krimi. Unë mendoj që këtu kemi lidhje të shtetit me krimin, dhe këtu, në momentin që shteti është i lidhur me krimin, këtu kemi bëjmë në nivel të lartë kriminalizimit politikës. Ma di unë mendoj që ka dy aspekte. Kemi politizim të krimit dhe kemi kriminalizim të politikës. Krimi është i veshur me pushtet, kriminelet po shkojnë në institucione, po vishen policë, po marrin mandate në parlament, janë në qeveri, dhe nga ana tjetër politika po bashkëpunon me kriminel. Kriminel caktuar banda, dalin për fushata në përzgjedhje, bëjnë fushat pra për partit, kryesisht për partit për shtetë pa tjetër, dhe nga nga tjetër, pra ofrojnë vota, ofrojnë mundësi, marrin tendera, marrin leje ndërtimi, ne kemi raporte cilat në thonë se rritja e pashpjegueshme e nivellit të ndërtimit, pra kush i blen gjithto palate që ndërtohen pak të në Tiranë, kudo, dhe më dhënë, dhe gjitha këto, si pas shumë raporte, blien për pastrim parash nga mafios, ma dje ne ofrojmë levatrice për pastruar parat, jo vetëm për krimin këtu, për parat e drogës këtu, por edhe për mafjen ndërkombëtare, pra të flitet që Ndrangheta po pastron parat me ndërtimin në Shqipëri. Pra e gjithë kjo është një super struktur e ngritur të shtetit në bashkëpunim me mafjen, me kriminelet, me parat e drogës, trafiqeve, tjetër. Dhe kjo të regon që në momenti që shtetit është ka që lidhur me krimin, këtu pastaj e bie shteti, nuk kemi shtet. Dhe kur nuk kemi shtet, nuk kemi më asgjë, sepse shteti është i kriminalizuar, është i kapur nga krimi dhe shteti nuk mund të funksionojë, pra nuk mund të... Ergyse, ti çfarë duket e rënd, më falë se të ndërpreva fjalën, momenti që ti e ke videon, dhe me thënë e kemi ne që jemi media, imagino se sa të sofistikuar, apo më të qartë duhet a ketë vetë policia duke marë pamet e kameravet lokaleve në mes të ditës, në pedonale, lagja më e frekuentuar që ka, po themi, deri diku vizualitet nga të gjithë, jo vetëm kamerat, po dhe njerëzit që janë aty për ditë. Tani, e shojmë pak videon regjia. Kalon një motor me dy persona me maska janë, apo jo? Nuk arritë të akumë, me kokore në motorit. Kërcënojnë se të godasin me pistolet, disa thonë që kanë gjetur arma, disa të tjerë thonë që... Një me ka drejtuar pistoletën. E ka drejtuar, por nuk ka shtëndot. Është larguar më pas motori, ka pasur alarm nga njërës të aty për redh, vetë djali zotit Gjemal Bushati, Arlindi, është drejtuar komisariatit dhe nuk ka bërë asgjë policia? A ka raportuar të pak të policia si ngjarje në media, tentativ për atentat në mes të pedonales, së është raportuar. E kupton të anisa e rëndë është, kjo ngjarje
është mbajtur e fshehur nga policia e Shkodrës, nuk është bërë ditur për opinionin publik, nuk ka raportuar në komunikatën e drejtorisë përgjithshme të policisë dhe pra, ministri i brendshëm sot do të ishte në Shkodër pasi ka parë këtë video. Mërtiri, e kupton sa skandal është? Shiko, nuk ka nevojë as të ketë kamera sepse shiko, në një vend të vogël si Shqipëria, aq më tepër që nuk është nuk bëhet fjalës për Tiranën që janë 1 milion banor, por në Shkodër unë besoj që i din qytetarët se kush janë, jo më policia, domethënë është nuk është fare vështirë të zbulohet. Ti thjesht çështë vullneti. Dhe për dalë diku po pse s'ekziston ky vullnet? Kjo është pyetja. Ky vullnet nuk ekziston sepse ti jeni i sigurt që unë nuk e di kush ka qenë aty, por ato pak familje kriminale që janë në Shkodër njihen. Dhe ata pjesa më e madhe e tyre në bashkëpunim me Edi Ramën, ata bëjnë vota në Shkodër. Pra ata janë shtabi elektoral i Partisë Socialiste në Shkodër. Mërtiri. Këtu nuk ka vullnet për t'i kapur dhe nuk ka vullnet sepse ata janë shteti praktikisht. Zoti shteti bashkëpunon me ta, janë ortakte e qeverisë. Dhe në momentin që ata bënë ortakë të qeverisë, këtu s'ka shtet, këtu ka rënë shteti dhe prandaj dhe njerëzit në shumë raste i zgjidhin hallet me banorët atje, më fal, me mafinë atje. Pra nuk shkojnë të trokasin në dyert e bashkisë apo të institucione për një hall, për një vend pune, por shkojnë trokasin për këta. Dhe këta pastaj kthehen dhe në faktor elektoral, se këta thënë kemi bërë ndere. Madje për disa prej tyre ngrihen dhe këngë. Ankohet se kanë bërë ndere dhe kanë bërë mirë. Ata kthehen si shndrohen në kulte. Pra domethënë ky bashkëpunim dhe shiko, e dukur është të mëshme fare këtu është që në momentin që shteti bashkëpunon me krimin, ti nuk ke më asgjë, ti nuk ke treg, ti nuk ke biznes, ti nuk ke asgjë, sepse që të bësh biznes, do konkurrosh me bizneset e pastrimit të parave, ti s'konkuron dot me ata. Po që të konkurrosh nga ana tjetër, do kesh parasysh se të sjellin plumbin në zarf. Do kesh parasysh shumë për biznesmenëve, fal, ne kemi sa të duash raste atentatesh ndaj biznesmenëve. Pse ndodh kjo? Sepse është mafia e cila nuk lejon konkurrencë. Edhe aty ku është e mundur konkurenca, leret pastaj që nuk është e mundur sepse ata ulin çmime se apo konkurrojnë me çmime të pa konkurrueshme sepse nuk kanë për qëllim fitimin, kanë për qëllim pastrimin e parave. Pra do të thotë që ti s'mund të bësh më as aktivitet ekonomik, as aktivitet shtetëror, dis bën dot asgjë. Vendi është i paralizuar dhe i kapur nga bandat kriminale. Kjo për mua është lajmi më i keq, sepse kështu ti nuk mund të zhvillosh. Çiko ka një mentalitet që duhet luftuar, mendojun. Shumë njerëz mendojnë që paratë drogës janë e vetëm mënyrë për të jetuar, kështu që shumë mirë që bëhet para droge, sepse nëpërmjet parave të drogës mbahet ky vend. Madje këtë mentalitet duket se ushqen dhe vetë Rama nga çik, domethënë duket sikur e lejon që ky vizion të parave të njerëzve. Më ndihmoni pak me tabelën me emrat e personave që po, ndjes mërtirin, më thuaj. Në fakt pra, në momentin që paratë e krimit futen në qarkullim, futen në ekonomi, futen në industri, bëhet futen kudo dhe nga ana tjetër kur krimi bashkëpunon me shtetin, ti ke paralizuar gjithçka dhe sado para droge të kesh, ato para nuk e mbajnë dot më shoqërinë, sepse ato para nuk shkojnë dot si të mira tek gjithë njerëzit. Dhe dyta, po çapo flasim sikur ne jetojmë në Zvicër dhe nuk e dim, ne e dim shumë mirë si funksionon. Ne kemi të qartë pjesë, çështja është se ta ndalojmë. Ne e dim shumë mirë se kush i le. Tani Prenci ma ka thënë 20 herë deri tani në program që të gjitha bandat janë të vendosura jo vetëm në këtë qytet, po edhe në qytetet të tjera të Shqipërisë nga vetë shteti. Ka një problem, të lutem vetëm një fjali. I kërkoj ndjes. Po mirë, më vetëm se i interesojnë shtetit një herë në 4 vite këto banda për të siguruar vota, duhet vriten njerëz rregullisht. Të lutem. Shiko. Po të lexosh listën e personave të vrarë dje. Shohim tabelën, po. Hamza Lici, ti lexoj vetëm dhe pastaj filloje. Hamza Lici 23 vjeç, është personi që ishte në automjet së bashku me Arlind Bushatin, 32 vjeç dhe ka ndruar Arlindi ka ndruar jetë në spital pas disa orësh teksa Hamza Lici ka ndruar jetë në moment. Kanë qenë të dy në një automjet Benz C-klas me targa kroate. Flutura Basha ka qenë kalimtare rastësisht me motor së bashku me bashkëshortin e saj Bashkim Basha. Flutura 56 vjeç ka ndruar jetë në vënd në atë moment, e kësa është i plagosur rënd Bashkim Basha, bashkëshorti i saj 67 vjeç. Më thuaj. Du të ndaj me zotin Mërtiri dhe me avokat Redi Ramajn, por në mënyrë dhe qanë me opinionin publik. Në perceptimet e mija, Hamza Licin edhe Arlind Bushatin i ka vra shteti. Flutra Basha është fatkeqja që ka ndodhur rastësisht në vendin dhe momentin ku u organizua atentati. Se them Hamza Licin dhe Arlind Bushatin i ka vrarë shteti. Sa? Ja do të më korrigjoj pastaj avokati Redi Rama. Kryerja e veprave penale e akteve kriminale bëhet me veprime dhe mos veprime. Edhe me veprime dhe mos veprime bëhet një vepër penale. Indiferentizmi i strukturave të policisë shtetit, duke mos vepruar për parandalimin dhe goditjen e atentatorve, ka quar në
realizimin 3 javë më vonë të një atentati me pasoja 3 të vdekur dhe një që lufton me vetë. Po të kishte reaguar që në momentin që u bë ajo? Po kjo pra, pikërisht. Dakor, dakor. Moskryrja e veprimeve policore ndaj një rasti të shfaqur në tentativë atentati në mes qytetit, ka sjellë si rrëdhoi rastin e dytë të atentatit. Pra, me mosveprimet e policisë, me indiferentizmin e policisë, me moskontrollin e territorit nga policia, me moskontrollin e motorit, me moskontrollin për armë të personave të dyshuar apo të familjeve kriminale që kanë konflikt me familjet Lici dhe Bushati, policia e ka realizuar më së miri bashk autorsinë e realizimit të vrasjes me datën 30 tetor 2024. Avokat, po. Kuptohet qartë që këtu është implikuar në dhe në këndvështrimin tim dhe shteti. Unë e kam thënë disa herë, policia shqiptare sot nuk heton, është në gjendjen më të mjerueshme të saj historike, nuk ka vullnet nga ana e qeverisë, nuk ka vullnet që të hetohen disa krime që janë shumë të rënda, që lidhen me grupet e struktura kriminale. Ne mund kemi ngritur një strukturë posaçme si prokuroria posaçme, po ata nuk i kanë gjitha kapacitetet për të hetuar dhe rastet të tilla. Duhet marrja e provës në teren në mënyrë emergjente, urgjente, që ishte detyre policisë tani. Elementet e rrezikshëm në një qytet vogël si Shkodra duhet evidentoheshin nga policia shtetit paraprakisht për të marrë masa parandaluese për të mos sjellë raste të tilla. Nëse ka lëvizje të dyshimta për persona të cilët nuk janë qytetit apo vinë me porosi në një qytet vogël, policia shtetit i di masat që duhet të ndërmarrin. Grupet të caktuara që mund të neutralizoheshin, edhe pse kanë pasur mbështetje me politikë, kanë pasur mbështetje nga gjykata e Shkodrës dhe nga prokuroria e Shkodrës. Kjo e provuar në një dosje tjetër të publikuar nga prokuroria posaçme, e cila është në hetim, ku gjyqtar dhe prokuror kanë favorizuar një grup caktuar atje, tregon dhe njëherë që i gjithë qyteti është i kapur, kemi problematika të mëdha dhe nëse nuk merren masa urgjente të rëndësishme me vullnet politik, atëherë do të jemi në të njëjtën situatë fatkeqësisht dhe do përsëriten rastet, sepse duke dërguar forca speciale në Shkodër nuk zgjidhet ajo çështje. Është amatoreske, është. Po pse si do zgjidhet kur kanë kaluar kaq shumë orë, gjendet një automjet i djegur, pamje të cilit i keq, ndodh gjithmonë në Shqipëri, sa herë ka atentate, gjendet një Range Rover që digjet dhe harrohet se situatë si çështje e thon hetimi vazhdon pas njerëz ndalohet. Tani më fal. Ngjarja ka ndodhur në një orar ku duhet të thënë nuk është se ishte shumë vonë. Pra ishte një orar ku kishte, po themi, një numër të lartë personash që ishin prezent atje, një rrugë me plot biznese e të tjerë me radhë. Si mundet tani, ka shumë orë kanë kaluar, nuk ka një dyshuar? O si Dorela, dëgjoj. Policia, ky është problemi. Vetëm ta mbaroj. Jemi në situata të përsëritura, unë e thash, të atentateve, ku digjen makina mbasi është kryer atentati dhe është zero zbulueshmëri. Si mundet policia shtetit mos mbaj përgjegjësi kur në përsëritje makina të vjedhura ose targa të vjedhura përdoren makina dhe të cilat digjen? Dhe kjo bëhet për të mbuluar gjurmët, por nuk mundet që kjo situatë vazhdoj pafundësisht. Jemi në 2024, ku teknologjia për gjetur gjurmë ADN-e, gjurmë shkencore në mënyrë biologjike, në mënyrë që të përkthehen në prova shkencore, është më së mundshme me të gjithë mekanizmat që ka policia shtetit. Ajo, siç e thash, nuk ka vullnet dhe ka hequr të gjithë profesionistët të cilët kishin vullnet për të luftuar krimin. Sot, mendoj unë, janë një pakicë njerëz që janë policisë shtetit që e kanë këtë vullnet dhe jemi në këtë gjendje. Po ta mbushësh policinë e shtetit me militant për ta përdorur për vota, atëherë ato tha edhe Prenci. Jeni në të njëjtën linjë. Mërtiri, se ti nuk ishe me ne në program në hyrje të herës, në kryet herës. Të lutem, regjia do ma vendosni edhe një reagimin e ministrit të brendshëm sot nga dyert e parlamentit, sepse dua të marr mendimin e mërtirit lidhur me deklaratën e tij, por dua të qëndroj pyetja që kam pasi të shohësh atë deklaratë ministrit të brendshëm mërtiri është: a duhet të ishte sot në Shkodër, të mbante dikush përgjegjësi, të drejtonte të gjithë aksionin, apo do duhet të ishte në sallën e kuvendit që zgjat 25 minuta maksimumi i kuvendit tonë muajt e fundit? Po pikërisht, pra prandaj po them, e shohim pak deklaratën, ma komento pak. Prevalon në ngjarja e Shkodrës para parlamentit. Sa e keni një reagim për ngjarjen e Shkodrës, të mbetën 3 persona të dëmtuar.
Atëherë unë po ju përgjigjem. Dje, të gjitha forcat e policisë shtetit kanë shkuar në qytetin e Shkodrës për të bërë të mundur arrestimin dhe ndalimin e autorëve. Ata janë atje për të bërë detyrën e tyre dhe shumë shpejt ne do të kemi një rezultat konkret në lidhje me ngjarjen që ka ndodhur dje. Politik. Mërtiri, po. Politik. Politik apo politik? Po sepse tha të gjithë forcat e policisë shtetit. Forcat e policisë shtetit janë 12.000 forca. Të thot ministrit që gjitha, i kam shkodër, ai mund thonde strukturat më të specializuara kemi quar në të hetimit dhe zbulimit të krimit i kemi quar në Shkodër. Po të thot ministri Brendshëm... Shiko, po ta vëshre, ai është nisur tiki, është po, thyer në një po, moment... Po pikërisht, ka ja bushme, pra të thot ministri Brendshëm që të gjitha forcat e policisë shtetit, pra 12.000 forcat kanë shku, për qarë shkojnë dhe shkojnë Shkodër? Atje du të shkojnë shkenstaret e policisë shtetit. Du të shkojnë kriminalistët më të mirë, du të shkojnë hetusit më të mirë, du të shkojnë menagerët më të mirë. Ai du të thotë që strukturat e specializuara të hetimit, të gjurmimit, të zbulimit, të shkencës së policisë shkencore, kanë shkuar në Shkodër. Ore, pas një lëndë tendence. Sepse të lutëm. Dhe gjova dhe korespondentin tuaj... Klodin, po. Ati ashtu ja kanë... Jo, s'jam ka, por s'kam gjem me Klodin. Mirë. Tha që prokuroria dhe policia po mbështeten nga Tirana. Po. Prokuroria është kompetencë territoriale, asnjë prokurori i Shqipërisë s'ka të drejtë me shku atje. Nuk e ka kompetencë territoriale, sepse kemi thënë prokuroria e juridiksionit të Shkodrës është kompetente për gjithçka. Kurse policia është sistem vertikal i një institucioni që mund të qojë specialist nga më të mirët dhe të policisë shkencore, dhe hetus, dhe oficer të policisë gjyqësore në departamentin e hetimit të krimit, që të jenë atje moment, për të ndihmuar. Pa dashur të pas një lloj tendence mërtiri se tim kupton, po për ata që na ndjekin, dua vetëm të bëj një pyetje, përveç se faktit që besoj kushdo që e sheh videon e dallon që është nisur një moment për tikur, pastaj është kthyer ka thënë po flas për çështjen e Shkodrës, se e vura re që ishte në sikletë dhe nuk ishte paka shumë i përgatitur se çfarë do thoshte, qofsha un gabim, nuk e di ajo dha dhe ju të njëjtën përshtypje. Jo. Mua më bën çudi tani. Ministri realisht kur ka ndodhur një kasapana ndej në Shkodër. Kur gjithë shteti është duke folur për masakrën që ndodhi në Shkodër, vrasjen e njerëzve pa faj me faj të tjerë për plasje bandash, e konsiderojmë si doni ju. Duhet ishte në kuvend në atë seancë që zgjasin 25 minuta që flasin një pal për plasin karriket dhe pastaj ikën apo do duhet ishte në Shkodër sipas teje? Po, unë nuk e kam shumë me pozicionin geografik ku rri ministri. Me çfarë? Unë e kam me pozicionin human, ku qëndron ministri në raport me përgjegjësinë e tij, me detyrën e tij pikëpari politik, por edhe si funksionar i lartë i këtij shteti, por edhe si qenie njerëzore që është aty mbi të gjitha për të kapur kriminalet. Minimumi kryeministri duhet dilte përpara gazetarëve dhe me dorën zeverë thoshte ndjehem përgjegjës për këtë. Ndjehem i goditur nga kjo, pra nëse krimi godet qytetarin në këtë lloj forme, sigurisht ministri është gjithashtu i goditur, është shteti i goditur, është qytetari i goditur, është vendi i goditur. Dhe për këtë gjë ai duhet paktën të komunikohet me publikun dhe të trashfaq njerëzve solidaritetin dhe angazhimin për të luftuar krimin. Ministri asë çan kokën fare, vazhdon në parlament, nuk dënjon asnjë përgjigje gazetarëve, po e kupton që ka një ashtu dhe do të duhen thënë dy llafe dhe kthehet i thotë dy llafe. Pra, unë perceptoj nga ky që ministri nuk e ka përgjegjësin, pra nuk e ndjen përgjegjësin, nuk ngrihet dot në nivelin e dyrë. Ti thua se një përgjegjësi prenci më herët sa duhet japi dorëçën, thanë rastë nuk e zbardh, tha nuk e zgjidh kur ka pasur një denoncim dy javë përpara nga një nga viktimat. Patjetër, po ky është standard që as nuk kemi kohë as e rëndërojmë të okay. Këtë vend se këtu çfarë ka ndodhur. Po ne një ministër që dha dorëçën që ishte Sander Lesha e dim shumë mirë si e dha. Po pra po. Vrau polici, vrau i fshehën provat. U ngrit i madhe i vogël, u hodhëm, kam ngrënë vetë ty me gaz aty në atë protest. Bashkë me ty, dhe unë. Me uje, me qas në bënë, edhe mbas disa ditësh, mbas i u trëm rama, sepse ishte vërtet protest serioze që e kërcenon dhe qeverina jo, më në fund i kërkoj dorëheqjen Sander Leshit. Dhe më thonë, këtu, pra ne po them që është standard që nuk në shkonë në mëndje ky. Parësisht në çdo vend botës dhe... Ajo që ka, ajo që fa vërteton, kjo është që këtu ka mafje. Pra se deri më sot, kryeministri Rama thotë që nuk ka mafje. Mafja është Sajese Jona, ne e shohim në ëndra, pavarësisht se raportet ndërkombëtare flasin për mafje. Prokurori italiani antimafjes tha për mafjen, foli për mafjen shqiptare. Domethënë vetëm kryeministri Jona thotë që s'ka mafje, këtu ka thjesht grupe kriminale. Tani ka një gjë që duhet thënë, ka një evoluim krimi dhe kjo duhet na shqetësojë të gjithëve. Ka një evoluim këtu. Këto grupe sigurisht grupe kriminale ka pasur gjithmonë.
dhe kanë qenë vërtet rrezikshme. Por gradualisht këto grupe kriminale kanë ardhur duke u forcuar dhe jo vetëm duke u forcuar, por edhe duke u sofistikuar. Grupe kriminale janë bërë super agresive, super të rrezikshme me mjete dhe goxha inteligjente në përduar. Kanë teknologji, kanë struktura, kanë organizim, kanë kapjet shtetit, kanë para pafund në përduar, kanë aktivitete deri në Ekuadore, në Kolumbi. Kjo është shumë rrezikshme. Mendosh tash që këto grupe, se nuk bëhet fjalë për disa rivale aty që po thërren me një tjetrin për çështje gangsterlëk apo territori. Tu bëhet fjalë për njerëz të cilët qarkullojnë para pafund, që bëjnë trafiqe, që ku diun, që bëjnë trafiqe njerëzore, trafiqe droge, e ku diun. Dhe përmbi të gjitha bëhet fjalë për organizata të cilat në gjuhën e kriminologëve janë organizata gjysmë shtet, të cilat lidhen me një territor, kontrollojnë territore dhe madje bashkëpunojnë dhe me organizata të tjera. Sipas disa studimeve thuhet, tregohet që ka disa familje në Shkodër, të cilat janë familje të forta dhe krimi në Shkodër është rritur edhe në sajt të bashkëpunimit që kanë me organizata kriminale të huaja, me mafinë italiane dhe kryesisht me Malin e Zi. Por shiko, më falni, nëse ne dalim pyetja shndrohet dhe kjo është e rëndësishme për të shtruar, për të parë rolin e shtetit këtu. Pse mafia shqiptare është kaq e fortë saqë vërtet dhe është kthyer tashmë në lider ndërkombëtar? Mafia shqiptare udhëheq në Amsterdam, udhëheq në kuportet e Spanjës, udhëheq në Kolumbi etj. Pra do të thonë, si ka mundësi që befas kaq shpejt ne u bëm kaq të zot në këtë fushë? Se ne dështojmë në të gjitha fusha vetëm këtu shkëlqejmë. Dhe kjo ka vetëm një shpjegim. Kjo nuk mundet që mafia shqiptare të bëhet kaq e fortë pa një suport nga shteti. Ndryshimi është që mafiat e vendeve të tjera luftohen nga shtetet e tyre. Mërtiri, je ka shenë që mbas dy javësh, kjo historia nuk do diskutohet më. Po do diskutohet me se do vritet dikush tjetër dhe kjo është... Pikërisht pra, do vi i radhës. Tani, shiko, pyetja qëndron pra, në gjitha vendet mafia luftohet, kurse mafia jonë suportohet nga shteti, mbështetet, dhe kjo na bën e kaq konkurues. Pra ne jemi kaq të zot në këto fush dhe triumfojmë ndaj të tjerëve. Vetëm një... Ta themi me ironi dhe në thonjza, është konkurencë pa drejtë, se mafiat e tjera kanë shtetin kundër, mafia jonë ka shtetin pro. Vetëm një pyetje të fundit dua t'i bëj zotit Prenshim. Thatë në krye të bisedës bashkë që i njihnit viktimat të tre dhe... Jo viktimat, njofë babalar të viktimave tash. Temi korrekt. Doja të pyesja, të ka... Rastisur, ndodhur që të kesh qenë në kontakt me zotin Xhemal Bushati dhe të kesh folur për para se të ndodhte ngjarja e ditës së djeshme për këtë denoncimin që mund këtë bëri birja për ke marrë vesh nga personat të tjerë? Jo, nuk më ka koqiduar, normalisht e ka marrë vesh se është tentuar të bëhet një atentat djalit Xhemal Bushatit. Normalisht unë në Shkodër po thuj se shkë çdo javë. Jam frekuentues i rregullt i Shkodrës, e dua Shkodrën dhe dashuroj si qytet, po edhe si popullsi. Shiko si është problemi. Ka djemë të tjerë, zoti Bushati? Po, shiko si është problemi, është një problem shumë interesant. Unë në Shkodrë kam drejtuar strukturat speciale në vitin e mbrapsht 1997, strukturat e forcave lëvizëse operacionale. Dhe kur kemi vajtur në Shkodrë për të rivendosur rendin dhe sigurim publike, me mjetët blinduar, tanke dhe forcat speciale, një nga problemet kryesore ishte problemi i përplasjes fetare, po që e lanqonin disa dashakeqes. Dhe qytetërisht leadershipi i besimit musliman dhe leadershipi i besimit katolik të asaj kohe, në bashkëpunim me ne gjetëm një zgjidhje shumë të çuditshme. Leadershipi i besimit musliman gjeti mbi 30 djem të besimit musliman dhe bashkë me policin dërunin kishen. Kurse leadershipi i besimit katolik gjeti 30 djem dhe bashkë me policin dërunin gjamin. Me qëllim që të siguroj garancia që nuk ka përplasje fetare dhe nuk është askush interesuar. Pra ne po qëjmë djemë tonë për të rujtur kishën, dhe ju po bini djemë tujtë për të rujtur. Shisa e bukur është. Shkodra ka një qytetari që nuk e gjenë asë një qytet të Shqipërisë. Problemi që ndronë që grupet kriminale në Shkodër vetëm kur kanë mbështetje politike gjallarohen. Dhe unë një pa qëllime thash. Ka tre muaj që unë i bëj thirje publike ministrit Brendshëm. Ke paralizuar
strukturat e policisë me prononcimin e tij për një gjenerat 3 dhe për një tender pa fund drejtorash dhe sheva komisariatash, që nuk dihet se sa do zgjas, policia është paralizuar në bazë dhe nuk e ka mendjen më të lufta kundër krimit, po e ka mendjen se nuk bëhet me fushat e mrimi drejtorve dhe janë gjithse... Po bashkë diskutuam studio, janë, mën, janë, dy, si po zgjidhej, drejtori. Janë 20 drejtora gjithse. Drejtora vendohor dhe drejtorët e policisë kuvitare janë 20. Edhe 20 drejtora dhe drejtora departamentet dhe 9 drejtora janë drejtorit përgjishme, shkojnë rreth 22 drejtora. Edhe po kaq më shumë, dy fish, rreth 60 shefa komisariatash në Shqipëri, të cilët janë lançuar tenderi dhe mendjen njerëzit e kanë ka konkurimi për të marrë poste. Askush nuk e ka mendjen për të kryer detyrën për të luftuar kriminalitetin. A duhet ta bënte këtë ministri i brendshëm dhe drejtori i përgjithshëm i policisë me fushat? Po pse mo ti bëj njëherë një në drejtori, atë drejtori që nuk... Përgjithshëm sa ka ardhur tani, është fillimi. Sa po ka ardhur duhet ta paralizonte. Të merret me një drejtori të caktuar. Cila drejtori është më problematike? Shkodra. Do marrim dhe rregullojmë Shkodrën. Kush tjetër pastaj renditet me problemet tjetër? Po pse duhet bërë fushata për gjithë policinë e Shqipërisë? Që ta fusish në paralizë gjithë policinë. Okay. Shiko, edhe në shtëpi ku jemi. Po mblidhet se i kam kaluar minutat. Po. Edhe në shtëpi, në familje, ne nuk mundemi të blejmë rroba për gjithë fëmijët, edhe për të zotin dhe të zonja e shtëpisë më njëherë. Po i blejmë njërë për njërin, njërë për tjetër, njërë për tjetër. Njoftim të fundit është Zoti Berisha, i cili në daljen e përditshme që ka sot ka njoftuar se të shtunën në orën 12 opozitarët marshim me mosbindje civile në Shkodër. Mirë. Mërtiri, një fjali për këtë që lexova dhe të të falenderoj. Shiko, problemi është që këtu gjitha palet nuk shohin përgjegjësinë e tyre, domethënë. Zoti Berisha duhet na thotë në përgjegjësitë veta në raport me krimin, sepse krimi sigurisht në kohën e Diramës lulzoi dhe u sofistikua jashtëzakonisht, por ama burimin e kanë nga koha e Berishës. Njerëzit e Berishës, ish drejtues Berishës në gjithë strukturat, kanë sigurisht fajt e tyre që e kanë lënë krimin lulzoi pavarësisht se diku e kanë goditur, po diku edhe kanë lënë. Dhe tashi mos flasim sepse njerëz prapë Zoti Berisha nga britanikët janë pra një nga arsye pse shpallë Zoti Berisha non grata në Britaninë e Madhe është lidhje e tij me krimin organizuar. Tashi i lëm këto gjëra sepse nuk më thënë. Është qartë, okay. Për mua problemi është pak si përfitim në këtë situatë, po thua. Po pikërisht, pra nuk shkon dhe nuk është kjo. Nëse Berisha vërtet do duhet të distancohet nga shumë prej njerëzve të vetë që kanë abuzuar gjatë kësaj kohe, duhet ta njohë problemin e vetë, duhet ta drejtohet dhe kritikën ndaj vetes për gjithçka që ka bërë keq dhe të mbaj përgjegjësitë e veta dhe pastaj kërkoj përgjegjësitë tek tjerët. Faleminderit Mërtiri, faleminderit Redi, shumë faleminderit Prençi që ishe prezente edhe në studio. Edhe për gjithë po themi sqarimin që na bëre se që në momentin e parë të ngjarjes e kisha shumë të nevojshme që të fliste dikush që e njeh nga afër edhe zonën, po mbi të gjitha njerëzit, edhe të falenderoj. Dhe falenderit ju. Mirë, shumë shkurt do të kemi një hapësirë publicitare, do të kthehemi përsëri bashkë, do të kemi një panel që do të diskutojmë sa i takon asaj që ndodhi ditën e sotme në seancën plenare, por mbi të gjitha asaj që na pret në politik javët në vijim.